Përshëndetje sërish nga thuaj mirë mëngjesi sot me mërkur 17 prill dhe me shumë kënaqësi uroj mirëseardhjen të ftuarit në studio Arjan Kacimbro, koordinator i një koncerti të veçantë që zhvilluar javën e kaluar në Teatrin Anton Zakoçajupi. Është ka qenë një formacion i veçantë muzikor që mban emrin e Lefter Furxhiut. Arjan, mirë mëngjesi, mirë se na erdhe. Mirë mëngjes, Mikel, është kënaqësi për mua që ndodhem këtu në këtë studio, se unë jam rritur me Radio Korçën, edhe është vërtet privilegj. E mbajmën, telefonatat e tua nuk mungonin çdo ditë dikur në emisionin e mëngjesit. Po, flasim, i kam në mendje. Po. Flasim pak për këtë organizim, shumë i veçantë në llojin e ti, por dhe në atë që arriti të sjellë për publikun, por dhe në mesazhin që ka arritur të përcjellë ky koncert i këtij kompleksi kaq të veçantë. Atëre unë... Si lindi ideja e këti koncerti? Para se të them si lindi ideja, Mikel, unë jam antar i këshillit në shoqata e të verbërve Dega Korç. Edhe ne kemi shumë miq, do me thënë që na rrethojnë, dhe bëjmë shumë aktivitete, sidomos gjatë verës, gjithashtu dhe para krishtlindjeve. Edhe për këtë dua të falenderoj shumë dhe kryetaren e shoqatës tonë, zonja Violeta Stamuli, që ne na jep ngrohtësi, por është e hapur edhe me çdo njeri, me çdo mik, me çdo që na mbështetin ne. Dhe këta miq të tan, domethënë dua të përmend Kostika Zdrulin, që ishte dirigjent për provat, udhëheqës artistik që na ndihmonte, dhe Lazion edhe Joana Petrin, ishin domethënë që Lazioni ishte në rolin e organizatorit. Lazioni me gjithë bashkëshortën ishin në rolin e organizatorit. Kostika ishte udhëheqës artistik. Edhe në një drekë që kishin para krishtlindjeve, në një qendër krishtere përballë mitropolisë, aty përballë kishës së mitropolisë, Kostika na dëgjovi, edhe më thot mua që ne juve jini talenta, thot. Unë dëgjova, thot, edhe shokun tënd, Ardian Kadilin, ai ishte edhe kantautor në koncert, bërin një këngë edhe këndovi dhe dy këngë të tjera. E kishte këngën e tij, të krijuar. Edhe Romeo Skënderasin, ai e ka në Villa Kennedy, domethënë se Kostika është nën drejtor aty. Edhe më tha mua, pse nuk bëjmë sa një bashkim muzikor, sa se ju jini talent, sa domethënë të bëjmë një grup, sa. Pra ka qenë ide Kostikës. Ishte si fillim, më tha këtë gjë. Pastaj para vitit të ri, dy ditë para vitit të ri, se Lazionin e kam edhe shumë shok. Edhe u takuam për një kafe dhe Lazioni më tha, Arjan, tha, edhe unë këtë mendim kam, tha, që të bëhet një grup muzikor, tha, se do ishte shumë mirë, më tha mua. Se ne, ku do që vemi, do me thënë, i bjen muzikës shokët, do me thënë, fisharmonikës, këndojnë, ku do që vemi në për aktivitetet të ndryshme. Ka personaje që janë instrumentistë dhe këngëtarë. Se ne shkojmë edhe një kamp në Ersek, e falenderoj dhe një kam Zolarin, kryetari shoqatës të verbërve në Ersek, që është një kamp krishter që shkojmë për vit, bëm edhe një koncert në pedonale, po qëllimi ishte që ne të bashkoheshim bashk në këtë grup muzik, të bënim një grup muzikor. Pra jo ashtu si më përpara që organizohesh aty tek tuk në Varësi. Jo tek tuk, e prandaj që hajde kemi muzikant i marrim edhe si shtat ju, do me thënë tek tuk. Kush janë pjesë e grupit, i përmendim pak ata që janë pjesë? Do t'i përmend, por edhe i thash Lazionit që, Lazion, tani është dimër, i thash unë e lëm nga marsi nga prilli, por Lazioni e kishte shumë merak të gjë, sa unë nda nga mua, telefonovi Kostikën, më tha lajmëroj shokët, lam datën, edhe më dodo. Pjesë e grup, u bëm shpet e shpet, do me thënë. Pjesë e grupit? Se unë koordinoja, do me thënë, midis këtyre miqve dhe persona me aftësit kufizuar në shikim, koordinoja punën me lajmërimet me të gjitha. Tani, pjesë e grupit nga persona me aftësit të kufizuar në shikim ishin Romeo Skëndera, se i cili kishë bërë dhe një koncert në kisha unë gjillore, që kishë një muar Kostika, Ardian Kadili, si shtash kantautor, Spiro Gorari, a i binte edhe fisharmonikës, gjithashtu edhe unë që isha moderator, edhe si ju thash që isha do me thënë edhe koordinoja punën, do me thënë. Po. Ndërkohë që pjesa tjetër ishin miqë, që mbështetën ishin miqë të që na u bashkuan, si që thash Kostika Zdruli, që tre muaj ishte udhëheqës artistik i provave, Lazion edhe Joana Petri, që falenderoj shumë, Gloria Nure, Maria Furxhi, ishte mbesa e Lefter Furxhiut. Blenë theksojmë mbesa e... Mbesa e personit, personit që mba në emrin këtë kompleksë. Emrin këtë grupi. Ishte Nuqil Doko,
edhe Erion Pirgu, dhe pastaj kishte pafund persona të tjerë që na ndihmuan. Do të thënë dua të falenderoj që nuk u shfaqën në skenë, por ama ishin pjesë organizimi. Që nuk u shfaqën në skenë, po treguan të gatshëm. Dua të falenderoj dy të parë, do të thënë Olsi Melkon që të ne na dëgjovi në prova në Ristani dhe u bashkua direkt, edhe dua të falenderoj Alban Baçen që punon tek Django, ja? Edhe ai e falenderoj me shpirt se që na mbështetin. U nevojit shumë punë për organizimin e këtij koncerti? 3 muaj. 3 muaj. Por të jesh ata, do me thënë, nuk u dorëzuan kur, po të jesh në punë, se miqë të tanë që në punë, të jesh në punë 8 orë, ose lazioni shkon të 9 orë, 10 orë, të jesh në punë, të na meni ne në përshpi, një shoku tonë banon të në Qiflik, do me thënë, edhe të vazhdo një prapë dyrë prova, ta lanë familjen, kur i thonë... Pra është nevojitur një kohë gjatë për organizimin një kohë gjatë, e këti koncert. Ishin, edhe na jep një vetëm ngrotësi dhe nuk dorëzoheshin kur. Edhe kur na lini në përshpia, Lazioni i bisedonte me Kostikën që si do vazhdojmë, si do bëjmë. Por, një organizim i përsosur, besoj, këtë tregon edhe koncerti. Edhe në fillim, Kostika na tha që të ishi me këmbë në tokë. Ne tha do jemi për një kafe, tha, në qovë se e cinë gjërat, tha, mirë, në qovë se ashtu s'ka problem, në ngelemi prapë miqë. Edhe duke se gjërat e cënë mirë. Gjërat e cënë mirë. Po pse zgjodhët emrin e Lefter Furxhiut për t'ja vendosur këtij kompleksi të veçantë? Ata kishin informacion për Lefter Furxhiun, edhe... Në përmjet cilit u njoj edhe ti, e? Në për të cilit u njoj ta dhe unë, se nuk e një jam më parë, me thënë, për jetën e ti, u njoj ta me mbesën e Lefter Furxhiut edhe me familjen, do me thënë, edhe u njoj ta për jetën që kishë kaluar Lefter Furxhiu, edhe u vendosë aty me që Maria ishte edhe mbesa e Lefter Furxhiut, ram dakord një zëri që të jetë formacionit të quhet Lefter Furxhiu. Për vetë kontributin që ka dhënë Lefteri, besoj e meritonte që ky formacion të merrte emrin e tij. Ai ka dhënë një kontribut vërtet, pa shkak që iku shikimi në moshën 27 vjeçare, nuk u dorëzua kur, por dha shumë për qytetin e Korçës, se ngriti, punonte në kombinatin e sheqerit dhe aty ngriti grupe muzikore me të rinjtë, por gjëja e veçantë ishte që ngriti grup me personat me aftësi të kufizuar në shikim. Kurs muzikor ishte i pari grup që ngriti në vendin ton. Gjithashtu punoi dhe me vajzat e verbra të shtëpisë shtetërore, me fëmijët e shtëpisë së fëmijës. Ai ishte i veçantë, edhe të gjithë njerëzit që më gjejnë në rrugë miq më thon bravo se Lefter Furxhiu ka qenë vërtet shembull për të gjithë të tjerë. Ishte një emër që meritonte të kujtohet dhe të bëj vërtet udhëheqës nëpërmjet emrit të këtij kompleksi. Të kujtohet dhe të bëhesh vërtet udhëheqës edhe kur kam takuar Koçon në pedonale, vërtet jam mbushur djalin e Lefter Furxhi. Ai ishte tepër i kënaqur edhe nxorit veglat muzikore, ato që kishte rojtur jati aty për të i treguar atë ditë në atë mbrëmje të veçantë. Ndërkohë i lutem regjistë na shoqërojë me planet e këtij koncerti të organizuar në datën 11 në teatrin Andon Zakoçajupi, një koncert shumë i veçantë për atë që ne e përshkruam dhe që Ariani e përsodhi shumë bukur për pjesën e organizimit. Çfarë përfshiu ky koncert? Cili ishte programi i këtij koncerti? Po, programi i këtij koncerti ishte, domethënë, kishte këngë, ku menin pjesë jo vetëm personat në aftësi të kufizuar në shikim, po siç e thashë, në ndihmonte Gloria Nure, këndonte, domethënë, edhe Maria Furxhi këndovi një këngë bashkë me Romeo Skënderasin, do me thëmë fustanin që ta sola mbrëm, kënduan vajzat një këngë ndëroj bashkë dhe, jo, më falaroj e aroje, dhe... Pra kishte serenat, kishte muzikë popullore, kishte muzikë të lehtë, ishte një këngë viteve 1986 është kënduar në festival që e këndon pranvera me një lule zvjen. Frederik Ndoci, po. Po, Frederik Ndoci që e këndon. Këngë shumë e njohur edhe shumë e pëlqyer. Që e këndonte Romeo Skënderazi e shoqëruar nga Gloria, nga Gloria Nure. Po, nga Gloria Nure. Edhe komentet pas këtij koncerti, sepse organizimi, puna 3 mujore, gjithë aktorët që u bën bashkë dhe ata që u ndihmuan në veçantë që ti i falenderove. Njerëzit ngelën pa fjalë. Njerëzit ngelën pa fjalë edhe po na thonë që ju lumt vazhdoheni. Ju lumt vazhdoheni dhe këtë po bisedojmë. Dash të Zoti që neve të ta vazhdojmë përsërisë. Synoni që ta përsërisni një koncert të tillë për shembull vitin e ardhshëm? Synojmë, por shpresojmë në një vend tjetër, domethënë, por nuk bëhen plane. Mos mendoni ta bëni turnet, shkoni në Ersek. Në Ersek se kemi problem, se Ersek ka shtëpia tonë, se kemi gati 15 vjet që shkojmë aty. Vem, por mendojmë edhe për në vende të tjera, por flit më mirë udhëheqësi artistik.
Unë mbuloja të që mbuloj, se nuk në ry do të në planet e të tjerve, se nuk duat të dalë. Dëshira nuk mungon nga të gjithë, nga gjithë grupi që kjo gjithë të vazhdoj, të kthehet në një traditë. Vërtet. Dhe pse jo vetëm në Korçë, por edhe më gjerë. Vërtet, jo vetëm në Korçë, edhe më gjerë. Ne kështu shpresojmë, po le t'ia lëmë kohës. Urojmë që kjo të realizohet, ëh? Po. Ti vetë undjeve i kënaqur me atë që arrite të koordinosh edhe të përmbyllësh? Undjeva shumë i kënaqur se unë kisha mbështetjen e të gjithëve. Po dua të falenderoj Zamira Kitën, që drejtoreshën e teatrit, që kur vajta i thash që se neve e bëm në datën 27 mars në teatri Kukllave dhe në datën 10 prill e bëm në teatri Çajupi. Dhe para teatrit të Kukllave duhet falenderoj dhe Algertin, ka një studio ai që me bicikleta që merret me këta, domethënë me këto aktivitetet e tij, por e bëm me 30 persona aty dhe u tregua i hapur edhe ai. Kurse Zamirën e falenderoj se Zamira kishte edhe plane të tjera, domethënë i eliminoi të gjitha dhe më tha i ke Chelsea, tha dhe bëni çfarë të duan. Shumë bukur, shumë bukur. Më pra mbështetje të gjithë aktorët që u bën pjesë e këtij kompleksi, ata që mbështeten gjithë pjesën e organizimit, gjithë pjesën Zamira e provave. Zamira me gjithë stafin, me Simonën, na ndihmovi Ema, na ndihmovan të gjithë stafin që ka Zamira aty, u treguan të gjithë të gatshëm. E kjo tregon kur të gjithë bëhen bashkë arrin një sukses, edhe në kushte kështu të veçanta. Po, se ne do me thënë, nuk na pengon shikimi, por u bëm bashkë për pasionin ndaj të bukurës, se muzika edhe nuk muzika do sy, është... po do ndjenjë. Po, do zemër. Do zemër. Flasim pak për shoqatën. Unë, para se të ndalem tek shoqata, unë duat të falenderoj djalin e Vasil Qesmaxhi, se edhe ajo në ato vite i kishte dhënë shumë çaste të arta folklori, do me thënë, në viset e jugut, me fyelin e ti të mbrekullushëm, pa shkak që ajo kishte problem me shikimin, ishte persona aftësi të kufizuar në shikim. Pra një emër përsëri një orë që i ka dhënë artit. I ka dhënë shumë artit dhe djali ti, që erdi sot Iraqi, që erdi në këtë koncert, u bë me krau, Mikel, fluturonte. Do me thënë ishte një surprizë e mbrekullushme, si që bë familja e Lefter Fuxhiu, do me thënë Besa dhe Koçoja bashkë me bashorte, nashtu dhe bë djali i Vasil Qesmaxhiut. Po, kalojmë pak tek shoqata, do doja të flisja pak për aktivitetet e shoqatës dhe mbi gjitha problematikat, sepse dihet që ju keni patur problematika për cilat e keni ngritur zërin era erës, po. Dhe së fundmi kanë arritur të marrin dy prej tyre zgjidhje. Mikel, unë ndihemi kënaqur që jam, do me thënë, në pjesë e këshillit, antari këshillit në shoqatet të verbërve, se unë jam nxënës i institutit të shkollës të verbërve, se unë 9 vjeçare në kam bërë në Tiranë. Dhe ndihmoj me shpirt, do me thënë jam në krah të kryetares, bashkë unë dhe shokët e tjerë, do me thënë, që të bëjmë më të mirën. Por problematika ka patur. Një nga problematika që luftuam shumë, do me thënë edhe zgjidhëm, është që posta shqiptare nuk do mbajmë tarifë që mbante për të verbrit, që mbante 1000 lekësh, do me thënë, duke filluar që këtë radhë. Pra, duke filluar që këtë etutje, nuk do të kemi mbajtjen e 1000 lekësh. Nuk do kemi. Falenderoj shumë edhe Soniel Priftin që ishte drejtor i taksave në bashki, që është drejtor i taksave në bashki, bashkë me stafin e tij dhe me këshillin, që vendosën që kryefamiliarët e verbër ju ulën tarifat e në ujë, domethënë taksat tona do jenë zero. Pra është marrë një masë, është marrë një vendim nga këshilli bashkiak duke hequr taksat po, duke hequr taksat për kryefamiliarët. Ndërkohë që keni edhe një problematikë tjetër që e keni zgjidhur, ka qenë një pagesë e prapambetur. Ishte një pagesë e prapambetur të viteve 2005-2010. Pa. Ne kaluam edhe në apel, po falenderoj avokatin ton profesor Sinan Tafajin, gjithashtu dhe kryetaren ton Violeta Stamuli bashkë me sekretaren me Elenën, që bëm të pamundurën që ky problem u zgjidh. Zgjati shumë ky problem, po ne na zgjati shumë vite me radhë, se u fitua në shkallë të parë, kalovi në apel. Në një vit në apel çështja dhe ishte si kartolin për vitin e ri, morën para këtë pagesë morët para përfundimit të vitit të kaluar. Po, dhe po keni ndonjë problematikë që ti dëshiron ta vësh theksin dhe synon që të shkoj në veshin e duhur kjo problematikë për të marrë. Desha të thosha dhe ata persona me aftësi të kufizuar që nuk i kanë marr, janë në proces gjyqësor dhe dash të Zoti shumë shpejt i marrin. A pse kanë një pjesë tjetër? Po është një pjesë që nuk i bën atëre tani dhe nuk i kanë marrë. Bën aplikimin me vonesë. E kanë bërë aplikimin. Po. Edhe. Kemi ndonjë problematikë që ju e keni emergjente dhe dëshironi që ta ndani? Problematikë është punësimi, Mikel. Nuk jam vetëm unë kam bërë universitetin, stazhin pranë bashkisë, kam bërë dhe masterin, po ka dhe persona të tjerë me aftësi të kufizuar në shikim, që kanë mbaruar universitetin
edhe po presin për një punë. Kemi në një numër të tyre, me qënë se këshu në atë që shoqata juaj është në DNI, e? Po, janë gati tani që kërkojnë punë, janë gati 10 persona me aftësi të kufizuar në Shqipëri, që kanë mbaruar studimet universitare. Studimet, se ne kemi bërë një punë të mirë që të gjithë personat me aftësi të kufizuar në shikim, dhe në moshën 60 vjeçare, nuk i kemi lënë pa universitet ose pa shkollën, pa gjimnaz, do me thënë. Por personat që kërkojnë punë, unë di gati 10 persona janë, do me thënë. Dhe ti je një prej tyre. Unë jam një prej tyre që pres nga momentin në moment, unë di e mirë, unë kam shumë miqë, unë e mbush konti, ma unë shkoj në një kishë dhe falenderoj dhe Albert Shepin. Por ama e ndje nevojën e një punë, e? Kishtë në krishtit. Duke marë parasu që i përkushtuar shkollës. Që shkojmë edhe aty, do me thënë. Sa kohë të deshë të mbaroje studimet universitare, masterin, edhe praktikën në bashki? Unë kam bërë 3 vjetë bachelor, një vitë master, edhe kam bërë 6 muaj praktikën në bashki. Që i falenderoj ato vajzat edhe drejtoreshën Larisën që më respektuan shumë. Edhe që të përkrahen në përmbushjen e kësaj praktike. Si që thash, miq kam shumë, por po të jem një punë, do duke se kur do më vi drita e shikimi, do me thënë, do jem tamam. Është një dritë e madhe shprese, për ty personalisht, po besoj dhe për gjitha ta që janë si ty, që dëshirojnë që të punësojnë, për deri sa janë përkushtuar shkollës, studimeve, edhe një profesionit saktuar. Vërtet, sikur edhe me 4 orë të punsojmë, po e di që nga e hëna në të pjeshme. Me kohë të pjeshme, po e di që nga e hëna në të premte edhe unë shkoj në një punë. Do të merresh me një punë. Mirë, unë uroj që ta përmbushësh sa më shpejt këtë ëndër tënde dhe të falenderoj praninë tënde në thuaj mirëmëngjes. Ju uroj suksese me kompleksin tuaj të veçantë dhe uroj që të ketë vazhdimësi dhe jetë gjatësi për të treguar që edhe ju dini të bëni art, edhe ju dini të bëni pjesë arti. Unë ju falenderoj se dhe Radio Korça, TV Korça keni qenë në çdo problematik, në çdo gëzim, në çdo eveniment tonin, edhe keni qenë krau i djathtë dhe ju jam i njohës. Dhe desha të falenderoj edhe në emër të formacionit Lefter Furxhi, edhe në emër të shokëve me persona me aftësi të kufizuar në shikim, të gjithë këta të rinj që u bashkuan me ne. Ju jemi mirënjohës të ishim vërtet shembull, edhe sikur të jenë të gjithë të tjerë si këta, ne kemi përtej të shumë përpara. Dhe sa mirë që kjo është diçka që mund të arrijë. Dhe ju them personave me aftësi të kufizuar në shikim, që nuk kanë erdhur këtë vit që të bëjnë antar pranë shoqatës tonë, le të bashkohen me ne, se kur jemi bashkë i zgjidhim sa më mirë problematikat tona. Ju falenderoj Mikele dhe ju jam mirënjohës që më ftuat në këtë studio të mrekullueshme. Faleminderit. Të falenderoj për kohën dhe për gjithçka. Mirë, ne mbyllim bisedën në studio, do të vazhdojmë më tej me gjithçka tjetër.